është hapur gara për këngët e festivalit të parë në Radio Televizionin e Kosovës që do të realizohet në 8 orë të vitit 2023. Krijuesit nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Malizi dhe Diaspora mund të kyçen në web faqen e festivalit në RTK Live, sikurse në Facebook e Instagram. Hapi i parë është plotësimi i detyrueshëm i formularit aplikimit e më pas ngarkimi i këngës së përfunduar në vegzën e posaçme. Në përfundim, aplikuesi merr konfirmimin për një aplikim të suksesshëm. Gara qëndron e hapur deri në orën 23:59 të datës 30 gusht 2023. Merrni pjesë në festivalin e parë historik të Radio Televizionit Kosovës në festën e krijuesve të këngës.